Sot shkolla Minduraku në Prizren ka organizuar ditën e ushqimit të shëndetshëm. Kundzënësit të kësaj shkolle e organizuan së bashku me drejtorin e shkollës, zotri Rahim Bekteshin, dhe mësimdhënësit e kësaj shkolle në ditën ndërkombëtare të ushqimit. Ndërmorën një nisëm mjaft të bukur dhe të veçantë, realizuan panajirin e pamirësisë. Mendimin e prindërve dhe mësuesve, nxënësit i adolën që ditën ndërkombëtare të ushqimit ta shënojnë në një mënyrë shumë të veçantë, duke gatuar ushqimet e tyre të preferuara dhe duke i sjellur ato në shkollë, krijuan një mozaik të përsosur ngjyrash e shijesh. Ndërkohë që shisnin produktet e tyre ushqimore dhe grumbullonin monedhat, zemrat u zgjerohej nga arka dhe mbushej. Çdo para që shtohej, të ta paraqisin një mundësi më shumë për të ndihmuar fëmijëve që kanë nevojë, na njofton profesori Hatice Kaskuka Qiqo. Derisa për mikrofonin ton, mësimdhënësja kësaj shkolle Nesibe Imeqa shprehet. Sot nxënësit e shkollës e Minduraku shënojnë ditën e ushqimit të shëndosh, që vite me radh këtë shkollë që 10 vjet është bërë si tradicionale. Nxënësit përgatisin ushqime tradicionale edhe e shënojnë ditën e ushqimit të shëndosh. Edhe nxënësit e kësaj shkolle bashkë me mësimdhënësit sot ndiheshin të gëzuar për këtë ditë të shënuar. Sot kur organizohet dita e ushqimit të shëndetshëm, është një aksion humanitar tradicional i organizuar dhe i koordinuar nga mësimdhënësja Nesibe Rekafati Meqa. Pra, nxënësit është një bashkëpunim mes nxënësve, prindërve dhe mësimdhënësve të shkollës sonë, ku përgatiten ushqimet dhe shiten nga nxënësit me një çmim simbolik. Dhe sigurisht që këto tholla që mblidhen nga ky aksion humanitar do i dorëzohen personave që kanë nevojë, pra që kanë gjendje të rëndë ekonomike, por jemi fokusuar më shumë te nxënësit e shkollës tonë që kanë gjendje të rëndë ekonomike. Dhe pra është një aksion humanitar që organizohet çdo vit në shkollën tonë dhe ka çdo vit mira nxënës që marrin pjesë në këtë aksion. Ju jemi në aksionin tradicional të shkollës tonë që mbahet më shumë se 10 vite, ku nxënësit e prindërit bashkuan për të krijuar ushqime për të ndihmuar nxënësit me gjendje të rëndë ekonomike. Ky aksion target e ka për mendim nxënësit, ku nxënësit kryen ushqime ndryshme, si për shembull ushqim tradicional ose mbëlsira të ndryshme, dhe pasaj i shesin nxënësve të tjerë të shkollës. Sot kemi këtë ditën e ushqimit të shëndosh, i shihet se kemi bërë shumë ushqime, në target kemi ndihmën për fëmijët të cilët nuk kanë edhe shumë të holla, do të ndihmojmë. Kemi shumë ushqime të ndryshme, kemi ushqime tradicionale, mbëlsira, lloje të ndryshme të mbëlsirave, të cilat shisen fëmijët, të cilat fitohen, ne ndihmojmë nxënësit të cilët kanë shumë të si çdo ditë ditën e ushqimit që në bashkëpunim edhe me nxënësit edhe me prindërit, po ashtu edhe me mësimdhënësit tonë të shkollës sonë, kemi përgatitur ushqime të ndryshme që tani janë duke u shfaqur dhe po vlen për arsye të caktuara që janë për të ndihmuar të gjithë fëmijët me nevoja të veçanta. Pra, për këtë arsye jemi munduar të bëjmë çfarë për ti edhe atyre që ti kushtosh fitura edhe që ndihmojmë edhe ata me aq sa mund. Do të kemi apo aktivitetin e ushqimit. Shpeshin edhe këtë nxënësat e shkollës i kena mjëllë bukë edhe mi shite dhe mësre që ta porë që nga kanë mitë mi dërzu të ata fmi që ta nevoj mi bëshes fëtyra aty me. Shpeshin e të gjithë përshimë tona janë shite dhe të para si shtash të tërkon të ata fëmije që i kanë nevojët. Këtë organizim tash gati e një dekat e organizon kjo vatër mësimore.